Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni: skandaloze. Si e komenton sërish tani ambasadori Walker se në Kosovë 20 vjet pas masakrës së Reçakut situata është gënjyese. Ka shumë korrupsion, krime pa siguri për të ardhmen. Pse sipas Walkerit ka ardhur koha që tërë klasa politike e dalur nga UÇK-ja të largohet fare nga politika? Pse qytetarët kanë humbur totalisht besimin në drejtsinë kosovare dhe se në proceset gjyqësore do të marrin epilogje të padrejta? Kush është ministri i përfshirë në kontrabandë të mallrave? A është i bindur qytetarit se me këto parti politike dominojnë vetëm interesat për pushtet dhe zhvatja e pasurim? Lexoje të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova Sot.